jemi në qjellin e hapur, jemi në sheshin e trishtines Super Sfida Junior. Këto dit do të realizojmë të mision me fëmijet. Besoj që edhe fëmijet do të knaqen, edhe publiku, por gjithsesi edhe për juve që i para ekranit të radio televizionit të Kosovës. Të gjithëve ju përshëndesin nga Super Sfida!
për organizimin që kemi pas bashkë me RTK-n në këtë mbrëmje dhe mbrëmje të kaluara, ku ne si Skënder kryesor zbardhjeve të regjionit të Kosovës kemi dashur për mes të projekti të kërkrahëm fëmijët dhe lojrat e tyre, por edhe aktivitete tjera që u përkasin fëmijëve dhe sarmës tonë në rajlishtë. Eduard Trukitje, për gjithë punëtorë dhe për dhe kësë. Unë do t'jem këtu bashkë njëve, kujtes në njerë, mos lavroni shumë nga Denisi, po fillojnë atë shqipërstilin, okej? Okay? Fillojnë atë shqipërstilin. Shohem, lera, kjo, e prej ke para. Ta shohem, e ka shkullar shakterin? Pritë shvitën me valja 4, e nisë.